My punch is down. Kushi thi? Me jo, kujan gres zoni nahi hai, hu jam tu. Pansi ki shay me tiyo me. Po dali. Tu dum si ki shay me, se nuk e ça shkelje bono. A ka mundsi arreglon pali gazetar, emër mbi emër. Pa, mund ta di çka shkelje bona që ngre zonën, mos u prek me dorë. Mos u prek me dorë. Kjo ky zotria na prek me dorë. Civil. Ja usta. Ja nga ngsera këta me gazetarë. Ja ky usta këtu. Po filmoj unë se po filmoj drejt të filmoj bro. A do t'jap kamera më ka dhe ka. Filmoj, mos ka problem. Filmoj. Po, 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 Po me mund qa pat praj që e fillu të bëtit? A e ta majt pak distansa të komunikëm me tërgjët Që ku distansë? Distansë nga veni një gjarë, që veni një gjarë e ka këtu? Nuk ka një ta provi një i për një gjarë Jo me jo, së tri aty, nga perimetri Majt distansë nga perimetri, që për i mirë, që perimetri? Ku i ke shërita? Po bësi mua bet një jemi tjetër Po që thu të shirë? Marë makina polisje për sekundar Jeni... Po të kofi? Ska në qamë Po ju kanar Gjohon për qa ska në qamë Jam po gangstera, ja. Një makinë, dy makina, tre makina, katër makina. Pesë makina. Se u sishte këtu? Jam pa punë. U s'po afro se tash e zinë ju në mabetë se tash